Aftate. Po i riktheni një gjuhë të vdekur për të njohur të pazbuluarat e historisë dhe një pjesë të letërsisë shqipe. Osmanishtja, gjuha zyrtare perandorisë osmane, ka nisur të mësohet nga studentët shqiptar. And Azad. 23 studentët më të mirë të Fakultetit Filologjik, të Historisë, Letërsisë dhe Gjuhës, synojnë të hyjnë arkivat tona, madje dhe ato të Turqisë, për studimin dhe përkthimin e miliona dokumentave, ende të pazbardhura. Vitet e fundit të Shqipërisë ka pasur të patë ose të patë shumë gjatë rreth çështjes ose kësaj periudhe, periudhës së pranimit të Osmanëve në Shqipëri, dhe nuk nifet pothuajse fare, jo vetëm çështje të historisë, por edhe çështje të asaj që unë sot djoj letërsisë. Duam që vazhdojmë studimet, nuk po themi që enigma menjëherë do të zbulohet, por hap pas hapi, duke studiuar këtë gjuhë, ne mund të arrijmë të deshifrojmë shumë dokumenta që gjenden në arkivin shtetëror. Mësimi osmanishtes është finalizuar me shkollën verore të ngritur në Fakultetin Filologjik. Osmanolog të huaj dhe shqiptar japin leksione çdo ditë për studentët e përzgjedhur. Pedagogja e departamentit të turkologjisë tregon rëndësinë e osmanishtes për studimet e historisë dhe letërsisë shqipe. Ne kemi dhe rilinda së shquar si Sami Frashëm, i cili takon është ndërmjet dy filologjive, filologjisë turke dhe asaj shqiptare, i cili ka kontribut shumë të madh, ka hartuar vepra, ka hartuar fjalor, ka hartuar alfabete, gramatika, qoftë në gjuhën osmane, qoftë në gjuhën shqipe. Kjo është dhe një mundësi shumë e mirë që studentët tanë të informohen. Ne kemi shumë nevojë për të rinj që përgatiten në gjuhë të vdekura, qoftë osmanisht, qoftë nga shqiptarisht, qoftë nga qytet vjetër, sepse faktikisht historia jon kombëtare mund zbulohet shumë më mirë edhe nëpërmjet shfrytëzimit të këtyre arkivave që nuk gjenden në Shqipëri. Në arkivën ton janë 18 vepra të pabotuara të Sami Frashrit dhe mbi 12 milion shkrime të shkruara në osmanisht, ndërsa 10 fishi këtyre dokumentave, po në osmanisht, ndodhen në arkivën qendrore të Stambollit.